Fillimisht e përshëndes kryetarin e komunës Studin i Çam Zotri Fati Hysejni dhe kam nderin që t'jemi bashkë me atë në këtë iftar. Pastaj e përshëndes kryetarin i këshillit të fshatit Vërtegic Zotri Abdulkadër Mehmet. Të ndërshëm vëllezër, Allahu Gjellëshanuhu thot me një hadith kutsi: As-sawmu li wa ana ajzi'u bihi. Agjerimi është për mua dhe unë direkt e shpërblej agjëruesin. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Whoa, whoa.